Mund të jetë çifti shqiptar shpëtimet e Uta Pasho, trupat e dy viktimave të gjetura, të coptuara, të futura në tre valixhe të hedhura në territorin e provincës së Firenzës. Çifti shqiptar, prindër të tre fëmijëve, figuroni humbur në Itali që prej datës 2 nëntor 2015 pas denoncimit të bërë nga vajza e tyre, Dorina Pasho, e cila jeton me familje në provincën e Firenzës. Shpëtimet e Uta Pasho pas disa vitesh emigrim në Itali, në vitin 2010 janë kthyer për të jetuar në Vlorë, vinin çdo 3 muaj në Itali. Që prej datës 1 tetor të 2015 ata ndodheshin në Firenze, ku banonin përkohësisht në një shtëpi me qira. Valixhet me trupat e viktimave u gjetën përgjatë autostradës Firenze-Pisa dhe mjaft pranë murit rrethues të burgut, ku ka kryer dënimin për trafik droge djali i çiftit Pasho. Hetimet e para të autoriteteve italiane pas kryerjes së autopsisë kanë vërtetuar se vdekja e tyre ka qenë makabre dhe është kryer në një ambient të mbyllur, ndoshta në një banesë. Gruaja është dënuar fizikisht dhe në këmbë ka ende çorape me viza. Trupi i saj nuk është i plotë, me ndihmën e qenve nuhatës po kërkohet një valixhe e katërt me pjesët e tjera të viktimës. Burri është ekzekutuar me një goditje thike në fyt, ku ka një plagë të thellë që i ka shkaktuar vdekjen. Në njërin krah është gjetur një tatuazh në formën e një spirance me emrin e një qyteti shqiptar që më shumë gjatë sa mund të jetë Vlora. Pjesët e coptuara të trupit janë gjetur të mbështjella me celofane ngjitse. Ndërkohë vëllai i shpëtim Pashos, që jeton në Vlorë, nuk ka preferuar të flasë përpara kamerave për masakrën e Italisë. Jashtë kamera ai pohon se familja nuk kishte probleme, ndërsa shton se i biri i tyre vuan dënim në Itali prej 8 vitesh. Sipas tij nuk dyshohet se kjo ngjarje e rënd nuk ka lidhje me të birin, duke përgënjeshtruar kështu mediat italiane. Nga Italia ta kanë informacione se burri u identifikua prej spirancës tatuazh në krah, ndërsa femra ende pa u identifikuar pasi pritet gjetja valixhes së katërt, në të cilën gjenden gjymtyrët e femrës dhe momentalisht nuk mund të identifikohen. Sipas konfirmimeve të policisë italiane, të mbërriturat e familjarëve dyshohet se çifti është masakruar me sharr. Të vetmet dyshime janë ato që ka paraqitur policia e Firenzës, pra dashura e djalit.